sa na ka marrë malli për ty, Mojana Cakuli. O, E dita, shëcer. edhe mu më ka marrë malli për juve. Hana e kujki buzët e mbushura, liftingun e vetullave, extension, kujki këto han. Motis pas na pa këngëtare, ka Nuk kam naturale. nevojë edhe nuk kam qef. Sa na ka marrë malli për ty, moj han, moj. Faleminderit. Jam zhduk se mos vitin e fundit isha me beben e vogël. E ki bo dhe në beb tjetër, a? A se din? Jo, moj nuk e di. Nane, sa bebave je botash? 3 vajza. O, me jetë të gjatë, moj han. Faleminderit. Me jetë të gjatë, moj mrekulli. Na, ti mundesh me u zhduk, mundesh me pas kohën tënde ma të bukrën për momentin, në kujdesin e fëmijëve tu, por ne me të harru jo, ta në shkruj për shumë vjetë. Faleminderit. Urime më i hanë, ti po vazhdon me jetu në Gjermani? Në Münih, po, në Gjermani. Mirë shumë. Qush janë bebat, mirë janë? Mirë janë, 2 binjaket janë rritë. Sa janë bosët? E vogli. Binjaket janë 9 vjeçe. O, me jetë të gjati paq. Faleminderit. Mirë hanë, a të bjen mend për neve ndonjëherë me thonë, po s'më kushton asgjë ta bëj një kong, për shembull. Si e thash, jam zhduk nga muzika të marrë me beben e vogël, edhe sa po riktheva edhe në punë në Amazon, kështu që të dyja ta marrin kohën sa dush, edhe gjithmonë muzika mbet pak si më mbrapa, po patjetër që do të rikthehem edhe me muzikë tek shqiptarët. Kur do të vi ky moment, a ka një plan hana apo jo njerë? Nuk kam një datë, edhe nuk kam qef të tregoj datat asnjëherë, sepse nga njerë shtyhen për arsye të ndryshme, po shpresoj së shpejti. Pra e përmende Amazonin. Hana Cakuli punon në Amazon atje? Po, jam në Amazon Web Services, është një pjesë Amazonit që ofron shërbime IT, edhe aty jam, domethënë, sa dush e zën një arsyetim pse edhe jam pse ju ka marrë juve malli. E atë kujtohet ty Top Festi si kur neve? Patjetër, Top Festin unë kam vendin ku kam shpërthylet tem, ku në muzikë kam patur suksese në fillimet e mia. Në Gjermani ti edhe ke bo muzikë, por tash si duket e pas ke pauzu krejt, apo po vazhdon me pas momente kur shkon edhe i pranon këto ftesa? Po, domethënë në Gjermani bëj me band, bëj covers të ndryshme, kryesisht në gjuhën angleze, edhe pak gjermanisht për gjermanët këtu. Po, domethënë nuk është një tjetër koncept nga ajo çfarë bëj për publikun shqiptar. Okej. Mirë, po mundesh Grönmayer mensh na zakonisht të lëshojmë programa, a këndon edhe atë kohë? Jo. Jo, okej, mirë. As nuk jam të edit. Mirë, ti qojmë çfarë këngë mundesh me këndu në Gjermani kur. Okej, faleminderit. Idetë janë gjithmonë të mirë se ardhura. Mirë, po në Ulqen sa shpesh po shkon? Në Ulqen edhe aty kur kam pushimet, domethënë më njerë sa është mundësia parë fluturoj. Zakonisht verës, po edhe gjatë vitit. Hera fundit isha tani në Mars, po. Okej, pas ke qenë së fundmi. Han, kënga që ti e don mas shumë ti, tënden? E dua se cilën për arsye të ndryshme, po mund të jem një nga të preferuar të Ushërova që keni lëshuar më herët. Është kënga Ushërova? Nuk mund të jem 100%, po shtyhemi kur dush. E jona është simboli, e jotja Ushërova. Ka shumë njerëz që dojnë simbolin, edhe secila i ka ato dvetat. Simboli është më kapshme, më thjesht, melodikisht, pastaj Ushërova ka një kompleksitet më të madh, siç dinë të bëjnë Armendi dhe Aida. Për vete, një këngë tjetër që e kam bërë me Armendin e Aidën është Ka dy të them nënave, që për ta performuar vokalisht e dua më shumë. Prandaj për arsye të ndryshme ka këngë të ndryshme që i veçoj. Mirë, Han, e për ato xhirimet e vitit 3 atë ka marrë malli? Jo, Okej, e di. Jo pash. E di. Çka do t'i thoshe Hanës 16 vjeçare sot? Me përvojën që e ki, me ritëm pjekurinë e krejt. Do t'i thoja, do t'ja dalësh, sepse 16 vjeçë isha
fix kur u shfaqa hera pa në Top Fest, edhe isha domethënë hera pa në një skenë të madhe në Shqipëri, edhe nuk e dija çfarë prisja, isha një vajzë nga Ulqini, nuk dija se ku do të arrija, edhe kisha ëndra normalisht, edhe kisha qejf të fitoja çmime në festivale, të bëja këngë, edhe do t'i thoja vetes në pikpamjen muzikore, do t'ja dalësh. Pastaj ka dhe shumë sfera tjera të jetës për cilat mund të flas, po nuk dua që publikun ta lodh me ato, po domethënë edhe duke qenë se jam bërë nën, është edhe një hap shumë më i madh drejt pjekurisë që e përmende. Ajo të bën shumë të fortë, e din edhe vetë, ti je nën vetë, edhe nuk kam çka të shpjegoj. Gjithashtu edhe në jetën profesionale, për shkak edhe kam studiuar në menaxhment, domethënë gjithçka vjen. Mendoj se çdo i ri ose e re duhet të thoj vetes pak nga pak, hap nga pas hapi do t'ja dalësh. Të përqafim shumë, unë pas ka marrë malli shumë të pa. Uroj ose në Ulqin, ose në Prishtina me u pa bashkë kur je me pushime. Për ndryshe po na mungon shumë në aspektin e muzikës, po na mungojnë shumë këngët e tua. Faleminderit Edita, herën tjetër shpresoj që t'jem live në studio me ty. Edhe në atë versionin grupit tënd në Gjermani, lirisht na të ndëgjojnë veç Arzaniut. Si të duash. Faleminderit. Mirash të dashur. Për qafi bebat shumë. Se ato beba mbesin për një edhe kur rriten. Miru pafshim, me jetë gjatë. Faleminderit. Me jetë gjatë, miru pafshim. Ciao.